Jam banore e Thumanes mbi 120 vjet. Jam vendalie në tokën e Thumanes me xhaxhat, me vëllezër, me motra, me të gjithë njerëzit. Pse pikërisht ky shtet mos na bëj shtëpijat ku i kemi? Ne duam shtëpijat ku i kena toka tona. Unë i kam tokë babe. Nuk kam tokë nga tresa, kam tokë babe. Jetoj me fëmijë të vegjël, çadra, mbi 10 muaj. Pasi për kraje, nena, hallëxhi, jemi pa shtëpi, jemi në ditë cikletit, jemi në depresion, ne në vend për të na vu dorë shteti, ne na japin shtëzën. Kështu jetojmë në çadra. Flihet në çadra këtu sot në këtë ditë, në ditën më të shtretë. Ne po flim për jashtë në varanta me problemet të tona që kena i dikë shteti. Shteti s'ka bë asnjë lloj gjoje. Asnjë lloj gjoje. Shkojmë ne për komuna nuk gjejmë drejtësi. Po marrin një që kanë vila lek. Pasi gërvishtje kanë marr lek. Ku jemi ne? Ku jemi ne? Asi lek s'po marrin. Shkoni kontrolloni vilat, kanë marrë ka 5 milion lek. Dësë tresh që nuk kanë asnjë gërvishtje. Po ne kush jena?